ti Sula. Dakord, i that shqetësimet tuaja, i përmendët edhe këtu, mund të kenë qenë edhe më shumë se kaq. Si u shprehen eurodeputetët? Bruna, kënë gjë parasysh, ani do t'jemi shumë se qertë me ju dhe gjithë telefonit të vizionit tuaj. Nuk kështë sepse në moment ndërkombëtarët japin opinionin bajshnime, përshënojnë, dëgjojnë, i bresojnë marrjen dhe informacionet e tjera, dhe pastaj ka, por, ka rëndësi shumë informacionit të cilët morën nga goja e përvajsive, nga goja e deputetve, nga edhe dhe cilët ato t'i verifikoj shumë letësisht, dhe kjo shumë rëndësishme, dhe edhe një ka batë kontakte vetëm me institucionet qeveritare apo me mesurtarët të shtetit të cilët kanë paraqitur thua si Shqipëria është një normalitet shumë i mirë në demokraci, po të heqësh një paralele midis Parlamentit Europian dhe Parlamentit Shqiptar dhe të drejtët të cilët të respektohen, thashë apo një zilliku që kishin policia e Strasburgut aty me mesjet, me qasin, me deputetet apo me parlamentarët të cilët tërgoj një zendik, një pa arogancë, një kohë që këtu shikoj që arogancë këtu është ekstreme, me njërës si përdorat. Po, dhe tashme që i informuat, qëfar prisni që të ndodhë, Zoti Sula? Unë një thash, Bruna, që ka shumë rënsi që këto takimet do të identifikohet, këto informacionet do të duhet pa tjetër dhe të vijet materialin në dispozicion. Kjo nuk zgjidhet asme një orë, asme një dit, asme një javë. Do duhet që në ditë në vazhdim, pa diskutim në javë në vazhdim, sepse mësaro që do një peru kohë të ambienton, apo të verifikon, apo të kenë një qasje ndryshe pas taj dhe për, sepse të jeni sigur që ndërkombëtarët nuk e japin për një moment në datë orë edhe gjithka edhe feedbackun e tyre, që t'jemi qartë për realitetin. Dhe kjo është, për rëndësishme është rruga për mua, është një rrugë me rëndësishme që ka njësur edhe që duhet vlerësuar maksimalisht edhe në vazhdimësi. Por unë po them jam i surprizuar dhe i knajgju jashtëzakonisht që për herë të parë, mas ka që kështë, përse të kemi prasë që 3 vit ka qenë në terë informativë dërgëmtarët në kontaktet me opozitën. Kjo ka qenë realitet i vërtet, përshka këtë problemet më dhajë që ka pas vetë partijet dërgëmatike në mërënda dhe opozitën. A ka munguar deri tani mbështetja ndërgëmtarëve për opozitën dhe shpresoni që në vazhdim ajo të ndryshoj? Bruna, do t'jemi të qartë, edhe përshka gabimet tona, edhe përshka problemet tona. Kini parasysh që ndërkombëtarët nuk i majnë sytë dhe veshët vetëm tek Shqipëria, apo jo, të partijet demokratike kjo opozita. Që t'jemi qatë. Atëhere që kjo ka munguar dhe kjo është për shkak të vullnetit, të dobët, a problemet të cilin dhe kemi pas si opozit, por edhe të shfrytëzimit të kësaj situate nga anë e mazhërat, dhe zotë Ramat të cilin dhe ka patër fushën e lirë, ka lutë si ka dashë qefi dhe ka paraqitë të thutë si këtu është jeton në një realitet dhe një kopsh me të rëndafila. Êshtë ajo famshme shprejë që përdojnë italianët, që për t'hapësh ka panxën një varri se Shqipëria që ishe para vitin 90, plaste aroma e keqeve dhe kundërbonte erë të keqe, dhe kështu është realitetin Shqipëri. Dhe për ne do duhet që në gjithë të shfrytëzojmë të gjithë hapsirat pa të formuar asgjë nga realiteti, nga vërteta, dhe pa përdorë këte për interes të opozitës të kuptimin politikisht, ekstremisht, absolutisht, për të vërtetën, kjo është shumë rëndësishme dhe unë besoj që në javë dhe në mujtë vazhdim do kemi rezultate konkrete pozitive, sepse po të shikosh edhe Zoti Rama dhe mazhëranca ndjenë si kletë, sepse ka patur fushën e lirë dhe ka patur ka bështë si ka dashë shefi detani, dhe po të shikosh nëse në vitën 2005-2013 edhe në rasin e antarësimin në NATO, apo në të gjithë komunikimi që kishte politika Shqipëri, kishte prezent edhe përfaqësues nga opozita dhe në një kohë që Zoti Rama dhe partijës së ri të mazhërancës nuk ka marrë asë një përfaqësues nga opozita në asë një vend, në asë një moment, sepse nuk do të tjetë zërë të opozitës në të pranishëm. Zoti Sula, ajo që fara në sy në këtë fushatas ose protest para Parlamentit Europian ishin dhe pankartat tuaja. Po thuaj se cili prej jush kishte nga një pankartë në dorë, ishte dhe flamuri kombëtar, pankarta për Zotin Berisha, për Zotin Saljani, por mungoj për Zotin Meta, i arrestuar në fillim të kësa jave. Përse? Ani, nuk kam pse, nuk kuptimin, as kem as një loj droje, apo sindrome, apo as i tjetër, por ki prasish,
me një ditë me dy ditë gjërat si kam precipituar dhe do të tregojmë shumë të kujdesshëm dhe un për vete po e deleroj publikisht, nuk bëhem mbroj absolutisht asnjë lloj për asnjë politikan, për asnjë person kushdo qoftë, ha? Por mua më shqetëson, ha? Mënyra se si ndodhi ngjarja e arrestimit të ish se ka shumë vlerë, jo Ilir Meta, jo shtetësi Ilir Meta, jemi qartë. Jo kryetari i partisë Lirisë, presidenti i partisë Lirisë, por mjafton të keni gjuar në osa keni marrë vesh të një prononcimi të ish kryeministit Matteo Renzi të Italis, i cili edhe imagjinoni edhe çfarë ndodh për një ish president, për një ish kryeministër, për një ish kryeparlamentar, çfarë sjellje, çfarë dhune, çfarë nuk e di arrogance që përdor policia shqiptare në një kohë që çfarë mund të ndodhi një personi, një emigranti, të cilët do trajtojnë në kampin e Shëngjinit. Në gjatër, ku është? A kupton tash? Ne bëmi objekt i mediave ndërkombëtare, bëmi objekt të personaliteteve ndërkombëtare dhe pikërisht për këtë shkaku që një sjellje primitive, arrogante që noshta edhe sikur ta ketë tepruar Meta në deklaratat e tija, nuk do duhet të ketë njëjtë qasje, njëjtë monedhë, njëjtë sjellje shteti, sepse po. Në fundit është një shteti, nuk je individ që të kesh hakmare personale të denigrosh, jo i shteti Ilir Meta, po ish presidentin, ish kryeministrin, ish kryetarin e guvendit, kjo është shumë e rëndësishme. Ka patru përfuesit të gjitha funksionet më të larta. Kam edhe një pyetje lidhur me zotin Meta, zoti Sula. Ju keni qenë gjithmonë i hapur, gjithmonë i drejt për drejt, në mbështetje të drejtësisë, edhe në këtë studio e keni thënë disa herë. Ju la një shije të keqe arrestimi i mënyra se si u arrestua zoti Meta, ish presidenti i Republikës. Por përsa i përket arrestimit, vënje prangose së zotit Meta, tashmë u vendos masa e sigurisë arrest në burg. Si do ta komentonit? Tani, masa sigurisë ka shumë elemente të cilët duhet vlerësuar nga prokurori, të cilët bën kërkesën apo nga gjykatës, të cilët merr këtë masë sigurimi. Duhet parë, për mendimin tim, që jemi qartë, për mendimin tim, nuk i dalë mbrojtje a zotit Meta dhe asnjë politikanit tjetër në kuptimin për hetimin që duhet bërë. Ndërsa masa sigurimi ka specifik tjetër. Duhet vlerësuar personaliteti, duhet vlerësuar prisha prove, duhet vlerësuar largimi ose jo një personi. Pra ja, ajo është komplekse, jo shkallë rrezikmëria veprës, rrezikmëria personit, ja shumë elemente të cilët duhet vlerësuar. Por tani un po them prap nuk bëhem mbroj, për opozitën, absolutisht edhe për zotin Meta që është në opozitë, apo çdo politikan tjetër, por po them prap, edhe këtë kam bindje, sepse unë nuk i hyj analizë prova deri në thellësi, sepse në fundit do të dish të ke lexuar dosjen, të shikosh dosjen, ke informacion shumë sakt, të cilët unë nuk e kam. Por ama ka një gjë. Në momentin që ti zinxhiri në opozitës të gjithë e burgos kokat opozitës, drejtues opozitës, çfarë